edhe pse njemi si një popull që e ka pasur në traditë që fëmijën e vet, si vajzën, ashtu edhe djalin, ta ketë pjesë e nismave kur është fjala për mbrojtjen e atdheut, ne kemi filluar pak zvon këtë traditë që po shohim që femrat të jetë pjesë e njësive të ndryshme ushtarake. Pra femrat kanë dhënë një kontribut të madh në mbrojtjen e vendit, por tek vonë ato kanë filluar të jenë pjesë e këtyre njësive. Sot, unë kam një knatësi të jashtëzakonshme, një nderë të madhë, ndihem shumë e privilegjuar, së pari që po mbaj këtë kapitull, e më pas mbi gjitha që kam në studio tri femra shumë të guximshme, të suksesshme, të cilat mbi gjitha unë them që kanë dashni të pakushtëzuar për radhën e tyre. Kam në studio Togerën Fitnete Seta, faleminderit shumë që jeni sot me ne. Tetaren Liridona Gashi, faleminderit shumë që jeni me ne. Dhe Togerën Manusha Qenura, faleminderit që jeni këto. Atëherë, po filloj me juve zonja Fitnete, po them Togerën më mirë se zonja dyshit. E thash në fillim se tradita për mbrojtjen e vendit me armë nuk ka munguar kur është fjala tek femrat në vendin tonë. Mirë po, tash jeni pjestare e di forcave të organizuara të shtetit dhe po besoj që kjo gjë paraqet një nder, por edhe një përgjithësi të madhe për juve, apo jo? Po, faktikisht të punojsh në Forcë Sigurisë Kosovës është një nder dhe një privilegj, po gjithashtu është edhe një sfide madhe dhe përgjithësi e madhe për arsye se institucioni Forcë Sigurisë Kosovës është vlerësuar si institucioni më i besueshëm në vend, kështu që përgjithësitë dhe detyrat janë pak më shumë duhet të merrem edhe t'i kryjm ma me përgjithësi të madhe. Për ndryshe, si që thate dhe jo, kontributi femnes për atë dhe nuk është vetëm tani, ka fillu qysh në periudën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka vazhdu në tupa mbrojtës Kosovës, si që më kam pise dy periudave dhe vetë, edhe tani Forcë Sigurisë Kosovës që definitivisht është ma letë se dy periudat e kalume. Femna në FSK është një e mirë që FSK-ja afron një barazi për dy gjinit, si për femrën gjithashtu dhe për gjinin mashkullore. Detyrat bazike janë të njëjta për të gjithë, si për femrën, si për meshkuj, detyrat ushtarake, ndërsa kur ndahen në profesionale, ato është diçka tjetër, më të lidhna drejt për drejt, unë se Togerë në kompaninë e mjekësisë, kemë profesionin mjekësor fakultetin e mjekësis, drejtimi fizioterapisë, gjithashtu edhe me master menajment shëndetësor, por përpos detyrave bazë, kemë dhe detyrat shtesë, ku jam oficire e sektorit operatives, që është një sektor mjaftë e rëndësishëm, jo është për kompaninë e mjekësis, por edhe për njësi tjera, i cilë në vete përmban planifikimet e aktivitetit dhe ndryshme të njësis, por për posë kësajna, ne krymë dhe punë profesionale, ku kompanija e mjekësisë japë shërbime shëndetsore, si për pjestarë të Forcës Sigurisë Kosovës, gjithashtu dhe për popullatën civile, aty ku është nevoja dhe kërkohet nevoja. E qartë, Liridona dhe Manusha, që po besoj që kjo që zonja, më mirë të themi Tigerja Fitnete, tha, vlen edhe për ju, por që se cila për ju shkeni një këndvështrim më ndryshe rreth asaj që ju vendjeni përgjësis, por edhe nderit të matë. Po ja fjallën Liridonës më pas kallonjë të kënë shatë. Faleminderit, fillimisht faleminderit për ftesën, ndihemi privilegjuar që jam në emisionin tuaj, në mesin e shumë femrave që ka FSK-ja, jemi ne që jemi për zgjedhur, po kjo nuk do të që ne jemi më të mirat ka akuma, më të godzimshme se ne në Forcën e Sigurisë e Kosovës. Po fillojnë nga vetja, jam pjesë e FSK-s që nga viti 2009, dhe për mu është knaci dhe nderë të mbaj uniformen e Forcës e Sigurisë e Kosovës, po një të nko është edhe përgjësi shumë e madhe të i bartësh emblema të një shteti, si që është shteti jo një ri, por si që është edhe institucion jo një ri, dhe po e trashëgojmë një forcë e cila më herët ka kalu në përvështërsit e cila tash me idim dhe besoj me krenari dhe përgjithsit të ju do të vazhdojmë rrugën e tyre shumë femrat të cilat fatkecish tash nuk janë në mesin tonë mirë, por nuk do të zhgënjim në të ardhmen. Fillimisht kam fillu si ushtarën e FSK në regjimentin e mbrojtje civile, më pas kam kalu në gradën e nën oficirit dhe kam kalu në Ministri për Forcën e Sigurisë e Kosovës, gjithësish në Departamentin për Mardhënje me Publiku në FSK,
Aty punoj me oficer, po ashtu në oficer, si dhe staf civil, dhe është një knaci të shkëmbesh për vujat, po të njëjtën ku është ndërë sepse shumica nga ta janë pjese luftës, pjese paqës. Në luft kanë kontribu me armë, dërsa sot kontribuin me pendë, e kjo për mua është ma shumë se shkollë, ma shumë se fakultet. Shumë e bukur. Togeria Manushoqe, këto ditë ka bërë 10 vjetë brenda Forcës së Sigurisë Kosovës, dhe po besoj që ka shumë për të në rafyë. Faleminderit. Unë jam Togeria Manushoqe Nura, i përkas gjeneratës së re të oficerëve të FSK-s. Kur them gjeneratës së re, gjeneratës që janë diplomuar në Akademin Ushtarake në Qendrën për Studime Universitare në FSK. Si lider të FSK-s, do më thënë kemi një përgjithësi mjaftë të madhe, për arsye se jemi duke bartur, do më thënë, idealin për të cilin njerëzit, për të cilin herojnë të luftës, më thënë, kanë dhënë jetën. Kështu që ne e bartim sot përgjithsin që ta ndërtojmë një institucion të mirëfillt, si që besoj edhe jemi rrugës së drejtë. Është e vërtet, i kam bërë 10 vjetë në FSK, 10 vjetë sfidë, 10 vjetë shumë mësim, si që ciku edhe tetare Ali Ridona, kemi mësuar shumë gjatë këtyre 10 viteve, si prej gjeneratës së luftës, si prej partnerve tonë ndërkombëtar që vazhdimisht do të thonë na ofrojnë mbështetje. Besoj që rrugën time do ta vazhdoj edhe në të ardhmen, të i kontriboj në atë formën time Forcës Sigurisë së Kosovës, se kuptohet edhe shtetit të Kosovës. Përderisa Togeria Manushoqe ka 10 vjetë, është Togeria Fitnetit që ka më shumë se 2 dekada, të themi jetë kështu brenda Forcës së Sigurisë së Kosovës. Falëm për ato se si është, si ju e përjetoni nderin, por është edhe një përgjithësi vërtet e madhe të jesh pjesë e këti institucioni, sepse ne kemi pasur mundësi të ju shohim në vendet ku ka pasur rreziqe më të mëdha, në vendet ku ka ndodhur katastrofa të ndryshme natyrore, në kuptimin që ndryshime klimatike, gjithë këto. Që po besoj që është ajo nderi, është pose po që e ndjeni, por është edhe përgjithësia, sfidat e mëdha me cilat ju ballafaqoni, apo jo? Po pa tjetër, duke filluar për e periudhës të ushtrisë lirimtare të Kosovës, që kam qenë pjesë e asaj periudhe, kryesisht në spitalin ushtarak të zonës operative të Llapit, ku kemi ofruar shërbime shëndetësore, mjekësore për plagës, që ka qenë një periudhë mjaft e vështirë. Me kalimin e UÇK-s në trupa mbrojtës Kosovës, kam qenë pjesë e batalionit 40 mjekësisë, po ashtu unë profesion mjekësor në shërbim të pjestarve të TMK-s. Mas transformimit të trupa mbrojtës Kosovës në Forcë Sigurisë Kosovës, gjithashtu në kompanjit mjekësisë ku jam edhe tani, faktikisht ka vështërsi, por me vullnetin dhe dëshirën e madhe përballon dhe të i kalon të gjitha. Në anën tjetër, Forca e Sigurisë Kosovës në afrën shumë mundësi, si për trajnime, si për avancime, gradime, të shkojmë, vazhdojmë në karjerë, kemë bashkëpunimit mira dhe me institucionet vendore, por gjithashtu edhe me institucionet jashtë vendit, ku shkëmbejmë përvoja ndryshme, si profesionale, si ushtarake, gjithashtu mbajmë edhe trajnime ndryshme, po dhe ushtrime fushore. Mirë, më përgjithësi është mirë. Togeria Fitnetit, po du me undalë të kajo që përmendet që ju më parë keni qenë edhe pjese ushtrisë lirimtare të Kosovës. Po du me undalë të motivi mëj malë që ty të ka shty, qysh atëherë, mos lasin tani për kohën e lirisë, që tjeni pjesë e një nisë me ushtarake, po temi kështu, pjese asaj që mendohe edhe pretendohet edhe në sotme të jetë ushtri e Kosovës. Shumë e vërtet në atë kohë, si që din të gjithë, ka qenë një situatë jashtëzakonisht e rënë, sa i përket asaj kohët regjimit të kupimit që se kemi pas lirin e duhur dhe aje më ka bërë shumë që tim kuadrum punoj dhe të veproj për vendin që sot ta kem një lirit pakten me qenë se nuk ka qenë e lit, ka qenë shumë e vështir, por duke i falenduruar familjes në rand parë për krajes ndaj tyre, gjithashtu edhe shoqërisë vendosa dhe u inkuadrova,
krahas me shumë ushtarë dhe ushtare të ushtrisë lirëmtare të Kosovës të punojmë dhe të veprojmë për vendin tonë. Por në rrethana krejtësisht tjera e ka marrë detari Liridonia vendimin që tjetë pjesë e forca sigurisë Kosovës për vësaj. Në fakt në kohët matë pështira kam qenë dikun 10 vjetë ose 11 edhe unë e kom thonë jam me malë që nuk kam qenë ushtare e Adem Jasharit, mirë po tash jam krenar që i baj këto emblema edhe jam trashëgimtare e kësaj force, e cila me qenë se është force e re, profesional dhe multietnike dhe brenda saj përfshin pjestar të gjitha komuniteteve, pa dalim gjinie, pa dalim race, gjuhe, feje, dhe me mundësi të jashtë zakonshme si në ngritje në profesion, karjerë, po vendime për më konë pjesë e FSK-s ka qenë pikrish në kohën kur kam qenë studente. Isha studente gazetarisë atëherë dhe kur unë e poshë reklamën, thash, kjo është pikrisht ajo që ka mund duhet, se edhe prej karakterit jam të pak më karakter të fort, edhe ajo që ka une e kom balancu, ka qenë komunikimi masiv, edhe ushtria, më qenë një drejtare, informuese për ato që ka shteti, ka edhe mënyrën qysh na veprojmë edhe qysh e mbrojmë shtetin, pavarësisht nëse e në paq ose nëse e në luft. Ta shu e përmendet, kemi pas shumë intervenime në si forcës sigurisë e Kosovës, po pjesët cilës kam qenë edhe unë, me qenë se punoj në zyren për informim, dhe ne një farë mënyre jemi si drejtare informuese opinionit publik, kam qenë vendin e ngjarjes ku kom pa intervenime të ndryshme, si në Dragash, pastaj në Kek, pastaj në Shqipëri, raste kur kërkim shpëtimi, punan jashtë zakonisht shumë, edhe për mu nuk ka shkollas përvoj ma të mirë, gjë që asë një punë nuk ma kisho fru këtë knatësi, po të njëjtë në kohë është edhe sfidë për familjen dhe për femrën në veçantë. Nuk diskutohet aje, sepse përveç jeni ushtare të themi, pjestare të FSK-s, jeni edhe nëna, e thash motra familjar të dikujt. Të gjerë ma në shache, këto ditë në kompani, shkërë shumë që më ka bo për vedi që është e vërteta, rrëth asaj që ti ke përjetuar në këto 10 vite brenda FSK-s, por më po du me mbet të këfilimi, të ato emocionet dhe ndjenja që ti ke pasur në momentin kur ke thonë, okej, po du me qenë pjesë e këti institucioni, po du me qenë në shërbim të popullit, sepse kjo është ajo që fari ju bëni, jeni 24 orë në shërbim të atyre që e thamë edhe më parë, kanë besimus shumë të në juve popullit. Po du më ndërlidh mas pari me të gjerën fitnete, du më thonë gjatë luftës kur fitnetjave që ka ka pushkën për të më mbrojtur mua dhe ata që nuk kemi qenë në mosh për të shërbyer në atë ku, unë kam qenë 9 vjetë, e mbaj men gjatë luftës, du më thonë si fmi, gjithmonë ja kam ba veti pytjen ku e ku i kena na ushtrinë, kom bo shumë pytje, kur kom po për shembul forcat serbe, gjithmonë të friksum në atë kohë, i kom bo veti pytjet ku janë tonë, pas taj u shfaq ushtria që lirëmtare Kosovës edhe më kujtohet atëherë që farë gëzime, edhe qish prej asaj kohë, qaj gëzim ka ngellë, dhe më thonë, personalitetin temë dhe gjatë zhvillimit, pas taj si adolescente, pas taj dhe më thonë si e rritur. Gjithmonë e kom pas si fiksem, që edhe Kosova në të ardhmen duhet të ketë një ushtri profesionale, edhe ne duhet të jemi shteti fort, të jemi në gjendje të ambrojme vetën në qëfar do situate që shfaqet, shu që qysh nga atëhere kam pas fiksim të shërbej në siguri. Nuk e kam pas të caktuar nëse polici ose nëse në FSK, po me kalimin e kohës, me hullumtim, du më thonë e kam gjetur këtë opcion në Akademinë Ushtarake në Forcën e Sigurisë së Kosovës, me qenë se Akademia Ushtarake përfshin edhe anën akademike, edhe kuptohet tash ushtrit e sodit, du më thonë nuk janë si ushtrit e më parshme, du më thonë duhet të kesh edhe anën akademike mjaft të zhvilluar. Kështu që qaj ka qenë ai mesi që unë kom rridu, më thonë, me gjithë në mes të anës akademike dhe ato që gjithmonë më ka flajtë në zemër. Kështu që i kam vendosë mi bashkë kanë gjithë Akademisë Ushtarake, më pas kam diplomu, kam shku edhe në trajnimet
jashtë shtetit, kurse tash, do më thënë, shërbej në brigadën e reagimit të shpejt, do më thënë, është brigada që përjeton terrenin më së shumëti, por kuptohet e kemi zonjën fitnet, e cila është gjithmonë pranë nesh, të kujdesit për shëndetin tonë, e kuptohet edhe Liridona, që ti tregoj botës që ne jemi duke vepruar dikun në malet e shalës, apo kështu që... Prej qasaj kohet, dhe më thonë edhe kuptuat edhe motivi prej heronjive, ko të besoj që kemi shembuj të papërshkru shumë shembuj që sot edhe kanë lëngoj hapur edhe shumë vendet tjera, që është rasti komandantit legendar Adem Jashari, kemi komandant të tjerë, Isak Astrati, Adem Ramadani e tjerë janë pa fund lista, ma ndek kemi edhe heroina si Antigona Fazliu, Gjev Vlad Rovci, Ka shumë njerëz që unë e kam gjithë motivin të ta dhe sot me shumë knaqësi shërbej për të vazhduar idealin e tyre. Togere, kur unë bisedohem me më të vjetrit, ata që e kam përjetuar ushtrin në një tjetër format, në një tjetër mënyrë, si kur më flasin me ndjenjat të përzira, nuk e di nëse kanë qenë të lumtur, nëse kanë qenë shumë të pikluar, por më intereson të di, kur ke vesh për herë të parë uniformën, cili ka qenë, ta themi kështu, ajo që ti e ke përjetuar, qëfar ka qenë, cili ka qenë mendimi, ndjenjat, apo janë përzirë që gjitha këto bashkë që na i tregove? Kuptohet, këto bashkë janë veç qendra e ndjenjave që i kam pas, po në momentin që e kom vesh uniformën, ndjenja që kanë dominu mas shumë të është përgjithsia dhe krenaria. Njerëzit kryesisht, kur nga kam pon rrugë, se uniforma e kadet vështë pak më specifike, kur nga kam pon rrugë, zakonisht ke pa njerëz që normal kanë historit e tyre gjatë luftës, me lotë në sy, nga kanë dalë në rrugë, dhe sa shpesh që kanë dohë, do më thonë, ky fenomen, përgjithsia veç se është rritë, do më thonë, edhe është përgjithsi, për neve po bitë gjitha është knaqësi. Po besë që edhe të talë Liridona e kujtonë, jam e bindur që du ta kujtoj gjatë gjithë jetës momentin kur ka veshur për herë të parë uniformën. Për mu ka qenë përveç trajnimit bazik, sepse fillimisht për më bo pjesë e forcës sigurisë Kosovës, duhet me kalu në për disa teste, në për disa etapa që nuk janë edhe shumë të leta. Mirë që si janë të leta, sepse përgjede më të mirë. Pasaj pas kësaj, kime përfundu një trajnimi cili në atë kohë ka qenë 7 javë, pas përfundimin të ati trajnimi, kime vazhdu në trupa, atu ku unë për shamëllë kom fillu në regjimentin e mbrojtje civile. Mirë po i kam dy knatësit cilat nuk mu i minda dhe janë të ndryshme prej një nga tjetërës. E para, kër unë kom vesh uniformen, edhe me qenë se jetojmë fushë Kosovë, atu kom taku një miqë, edhe ajo më nalje dhe më përshëndetin gjuën Shqipe dhe i moshën sy të lotë tha, për mu nuk kom a knatësi se me pa vesh një vajzë tre në uniform të Kosovës. Edhe atu e emocionua jashtë zakonisht shumë, se edhe baba em që e falëndëroj shumë është një njëri që më përkra dhe më ka përkra të në kohën këtë rrugë. Edhe knatësia tjetër ka qenë kër unë shkoj me marë djallin qerdhe, po thuaj se kritë fëmija thujnë mamit vetë ose babit vetë, o mam, kjo është nona Amarit edhe Amarit ka nonën ushtarët Kosovës, është shumë mirë, kanë 3 vjetë, 4 vjetë, edhe i njofin që Kosova ka një ushtri, ka një uniformë, këto janë dy ndjenja pa përshkrushme cilat nuk paguen mazgje. Sigurisht, nuk diskutuat. Por që përbesoj që përdalim pre Togerës Manushoaqa dhe Teterës, Liridona, Togerja Fitnete ka pasur shumë emocione, shumë përgjithsi, ndjenja ndoshta më shumë se të përzira, sepse ka qenë një kohë krejtësisht tjetër. Ne të trija mund të kujtojmë si fëmijë të një moshës 18 vjeçare, eventualisht 11, që kemi pas një tjetër mendim, por ju keni qenë aty ku ne nuk kemi ditur shumë për ta. Ne si fëmijë po flasim. Të marrësh një vendim edhe në atë kohë, po flasë për Trupa Mbrojtës Kosovës, gjithashtu dhe për Forcë Sigurisë Kosovës, është pak, po thëmë kushtimisht pak me alet, me marrë vendim edhe më kyqë, në uniformë, ndërsa në atë periudën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, u kom pak ma vështërsi, ndo është edhe ma problemë. Sigurisht. Se dhe mos për femëna. Ka pasur para gjukime, mendime të natyra, nga mos ndryshme. Po, gjithësësi. Por, në bashkëpizit dhe me familjen, me babën, me nanën edhe me tjertë,
e më kujtohet një fjallë e babës shumë mirë që kur më thëtë, thëtë, pëpës, thëmë, unë e kam dëshirën kështu-shtu, thëtë, ne thëtë nuk i ndalë ata vetëm për veti, ata djemë dhe vajza, thëtë, i ndalë për gjithë Kosovën. Êshtë një emocion jashtëzakonisht i madhë, po, thëtë, mundesh mu i nkuadru lirë shumë, nëse te ki atë dëshirë dhe atë vëllnet, me vendimin e babës, me apo me miratimin e kërkesës time ndaj tyre, ato morë nuk ka pas asnjë dilem, edhe ju më inkuadru me njerë në radhat e djemë dhe vajzave të ushtrisë lirëmtare të Kosovës, kështu që e ka një kohë e vështirë, por ju më inkuadru me atë mendimin dhe me atë dëshirën shumë të madhe, që nuk kemi ditë të frigohemi, dhe kemi vepru dhe kemi punu në ato kushte që i kemi pasur. Dhe jam shumë i lumtur dhe krenare që i kom taku asaj periudhe, po gjithashtu dhe dy periudha, dy uniformave se trupa mbrojtës Kosovës, gjithashtu dhe forcës sigurisë të Kosovës. Kur përshka këtë që përna e ofran këtë emocione që përna e falë, tani për mui me kuptu pse unë, Liridona edhe Manushatja asaj kohë ju kanë pa... Unë them tani, kërë shikoj nga këtë këndë ku jemi, duket ju kemi pa si kur hyni, si kur diçka të jashtë zakonëshme që e kemi pritë për shekë. Kjo emocion është e dëshirës e knatësis një varë mënyre ju, për diçka tjetër, po tani mirë, tani kalëja e periudë, kalun e dhe tjera, po besoj dhe po shpresoj që jemi një rrugë shumë të mirë dhe duor që Forca e Sigurisë Kosovës do të arri në atë kulmin që do tjetë në forcë tamën e cili duhet shtetë dhe vetë. Urojmë vërtetë ndodhë një gjatë tjilë shumë shpejtë. Ka shumë femra që unë kam takuar, që janë të kohës, moshës djallit të Liridonës, që janë më të rritura, që i takojnë gjeneratat ndryshme të cilët ende nuk kanë vendosur se qëfar duan të bëjnë në jetë, por nga ajo që kam pasur fatin të shoh pjesë ndryshimit Kosovës, kam taku shumë femra të cilat ndrojnë që në një dit të jenë pjesë e kësaj trupe, të jenë pjesë e asaj që ne po shpresojmë dhe përduam shumë që në të ardhmen të jetë ushtri e vendit tonë. Cila kishme qenë porosia juaj? Po filloj me ty, sepse nësole një rëfim që rënjët i ka qysh në hapat e parë për biri. Kisha rekomandua, po tjepi porosi që ato që dëshirojnë dhe e kanë mundësin të inkuadrojnë në Forcë Sigurisë Kosovës, për arsysë është një privilegjë, ka shumë të mira, ka rrugë të mira të avancime dhe ngritjeve në gjdo aspekt, ka mundësi shumë të mdhaja, është një privilegjë bi gjitha dhe pse jo dhe femnat jenë pjese Forcë Sigurisë Kosovës. Po t'i liridonë? Forca Sigurisë Kosovës që ka viti 2009 atë vetë kuron veq e më përfshi në Forcën Sigurisë Kosovës vazhdimisht rekrutan rekrutërin nga jeta civile përveç kadetve që dhe thama herë të gjerë nura dhe pjese këtyre civilve janë si që thash meshkujt dhe femrat padalime edhe ne si femra jemi pjese kësaj mirë po të gjitha ato që dëshirojnë të jenë pjese Forcës Sigurisë Kosovës nuk mjafton vetëm dëshira sincerisht, por dohet të jenë fizikisht të forta, profesionalisht të forta, të kenë përgaditje fizike, por duhet të kalojnë në për disa etapa dhe në për disa testet të cilat nuk janë edhe letë kalushme, mirë po Forca Sigurisë Kosovës është një forcë e cila ofronë mundësit e barabarta dhe e kemi një thënje, një riu i duhur në vendin e duhur, kështu që në Forcën e Sigurisë Kosovës kemi femra të rangjeve të ndryshme prej ushtarës deri në general brigade që e kemi tashme, edhe se cila nga to ka profesionet të ndryshme, se cila nga to ka ngritja akademike dhe se cila nga to pëthu se cila është e vendosër në staf udheqës, disa janë në përnjësi, se cila ka vend të rëndësishëm. Ato vajzat e cilat ndërojnë ose dëshirojnë të jenë pjesë e Forcës Sigurisë Kosovës, besoj dy gjera janë më të rëndësishmet. E para, mbajnë uniformën dhe emblemat e një shteti dhe mbrojnë shtetin e tyre, ndërka që dyta, kanë mundësi të ngritjes profesionale, ngritjes në karrierë, mundësi edukimi brenda dhe jashtë vendit, por sigurisht edhe të ardhurat e mira, që kjo
i mbulon të gjitha pastaj. Sigurisht. Të gjerë më në shajtë? Unë me qenë se kolegët veç i përfshin gjanat ma specifike, që në kësha dosht më përfshi pak ma shumë nanën emocionale, për me qenë pjesë e uniformës. Qëka është ma e fështira? Qëla është puna ma e fështirë që vjellë të bënin? Brenda asaj që jeni... Puna ma e fështirë është reprezentimi i denjë. Dë më thonë, nuk kësha me caktu diqka sa tu krejt gjonat jenë të i kalushme me nëse ka vullnet. E që ta dhe shta me ndërlidhe dhe saj përket për zgjidhjes së profesionit. Krejt grave, vajzave, realisht vajzave, një porosi, uniformën për mi u bashkan gjitë Forcës Sigurisë e Kosovës, mas pare do të me dashtë uniformën, më thonë me qenë e vendosër që aje është profesionit që vajzat dojnë me përzgjedh. Saj përket para gjykimeve, se ne do më thonë jemi në një shoqërinë zhvillim e sipër, para gjykimet shfrytëzoni si fuqi për mjau dëshmu të tjerëve të kundërtën, mjau dëshmu të tjerëve që mundene, edhe mjau dëshmu Forcës Sigurisë e Kosovës që jeni të gatshëm të bëni maksimumin. Edhe që jeni një shumë rëndësishme e tyre. Po, të bëni maksimumin që ta kemi forcën që besojt gjdo qytetari Kosovës ndërën, të jemi vend i sigurët. Sigurisht. Të gjerë fitnete e tha një gjë shumë të rëndësishëm. Ska rëndësi a je femër apo je i mashkull? Je pjesë e FSK-sh, kështu që duhet të japësh maksimumin tënë, sepse aty nuk të jepët përbarësi pëse je femër apo jo. Jo në gjithë përbarësi. E bukur kja. Unë e thash në fillim që është ndere dhe knasije jashtë zakonshme që ju kam pasur sot në emision, po duhet me ju falenderu sincerisht që në mesin e kaq shumë aktiviteteve që keni në punën tuaj të përdeshme, keni gjetur ko për ne, për shikues të tonë. Duhet më premtoni që në një të ardhme të afërt, ju kemi për sëri në studio dhe pse ju të flasim për të tjera gjëra, sepse ka kaq shumë gjëra për të folur, për punën që ju bëni dhe pse ju për knacin dhe nderin e matë që keni që jeni pjestare të Forcës Sigurisë Kosovës. Falemdiri shumë që ishit të. Falemdiri gjithashtu dhe ju për të isen, ishte knaci. Falemdiri shumë nga ju.